Numëri i pagesave me para elektronike ka shënuar një rritje të konsideruashme si në numër dhe në vlerë gjatë vitit 2022, duke arritur në një total prej afro 450 milion dolarësh. Si pas të dhenave zyrtare të bankës e Shqipëris, numëri i pagesave është rritur me 50% krasuar me një vit më parë, ndërsa vlera e tyre me 190%. E me gjitha të edhe pse numri transakcioneve të pagesave me para elektronike ka arritur 30.3% të totalit, të gjithë pagesave që kalojnë nga sistemi bankar në vlerë pagesat e kryera në përmjet këti instrumenti mbeten në nivele mjaftë të ulta ose më pak se 0.8% e gjithë vlerës e pagesave të kryera në total. Për gjatë vidit 2022 në tregun shqiptar kanë operuar 9 institucionet të paras elektronike nga 7 të tila në fund të vidit 2021. Rritja e numrit të institucionave të paras elektronike ka ardhur edhe si efekt i miratimit të ligjit për shërbimet e pagesave shtimi institucioneve të paras elektronike ka sjellë dhe një shtrirje më të gjerë të terminaleve që ato vënë në dispozicion të klientëve të tyre si atyre fizik dhe virtual. Konkretisht me një rritë dhe konsideruashme e prej 23.3% krasuar me fundin e vitit 2021. Përdorimi i paras elektronike si e kryesisht për ato pjesë të popullësit shqiptare që nuk zotërojnë një logari bankare. Avantajët për këtë pjesë të popullësisë konsistojnë në rritin e fleksibilitetit për kryërën e pagesave, duke logaritur shtrirën e gjërë të këtyre institucioneve në vend, por edhe në një kosto më të ullët për pagesat e kryëra, sidomos për pagesat e gjobave apo faturave utilitare mujore.